titull kryesor të gazetave e premte 29 shtator 2017. Rinisin legalizimet 1430 familjet që marrin tapin, listat për Tiranën. Agjencia e legalizimit miraton lejet për 1430 familje në Tiranë, emrat e përfituesve dhe si lehtësohet procedura e regjistrimit në hipotekë. Zbardhen replikat pa mikrofon, Rama Basha, debat deri pas mesnatë për bandat e Elbasanit. Ç'ndodhi në seancën maraton, ku vendi voton në 2 të mëngjesit, Sky Sport Plerash, ulet buxheti për vettingun. Përplasja me Bedris Pajun, Mehmeti Letër Mugoshës, i paaft si komandant, zbulohet dokumenti, anglezët të na ndihmojnë ose të ikin. Bulevardi i Ri miratohet plani, Këshilli Bashkiak shton listën, familjet e reja që marrin kredi për shtëpi. Londo sulmon teatrin kombëtar i çakorduar, i mori 60 milion, drejtori i postës takohet pas 2 vitesh në polici me të dashurën në Facebookut. Raporti final i Odir për zgjedhjet, ndaloni blerjen e votave. Rama duhet mundur në fush betejat të reja. Demarkacioni i Kosovës me Malin e Zi në një kthesë të papritur. A është matur realisht cilësia e universiteteve shqiptare? Shekulli, OSBE, votat u blen më 25 qershor, raporti përfundimtar për zgjedhjet parlamentare, kritikat e ashpra për partitë politike. Gjafa, Elbasanin e kontrollojnë dy grupe, Çelaj dhe Çapja, deklarimet e para të ministrit të brendshëm për ngjarjen, Basha kërkon shkarkimin e Gjafajt, Luçit dhe Sedinit, Hakiçako përgjon opozitën dhe diplomatët e huaj. Zgjidhja u vërtetuan para lajmërimet tona, ankesat për çmimin e energjisë ja si zgjidhet problemi. Hyn në fuqi rregulloria e re e erës për energjinë elektrike, si do bëhen ankesat për matësit, procedurat dhe rregullat që duhet ndiqen. Emrat, legalizimet, 1400 familjet që marrin leje në Kamës dhe Vorë. Azil kërkuesit braktisën fëmijët në Itali dhe Francë, procedohen 5 persona. Kiçolondo, teatri kombëtar është i çakorduar e gabuar trajektoria që ndjek. Europa League, Skënderbeu humb mbrojtjen dhe 3 pikët. Gazeta Shqiptare, Aluizmi gati tapit e 1435 familjeve lista, nevoja për një politik të re industriale, gjakmarja një institut barbar kundër drejtësis. Të fshija dhe droga tërbojnë kuvendin, zbardhen debatet me SPD, PS dhe LSI, SPAO, Erënd, Vasili, Kthimsi në 97-ën, Berishës i eqin fjallën, Rama Bashës dolet ruar e qetur pas qadrës. Mbi faturim sahati, ere ku të ankojnë i ankesat për matësin e energjis dhe detyrimet që duhen shlyer, procedurat dhe regullat që duhet të ndjekin qyretarët. Zgjën dhe komshiun, Elbasani, kamerat e sigurisë të fikurat, Gjafaj, analizë dy grupeve Çela dhe Çapja. Zgjedhjet ose bëjë Odir të zgjidhet çështja e shitblerjes së votës, ja problemet, vetë dorëzohet ish polici pas shtrimit në spital lihet në arrest shtëpie. Histori filologjia 1030 kuota të lira në master, kriteret për të shpallur fitues. Shqiptarja.com, paralajmërimi, Edi Rama, shkurtime në administrat është e tej fryrë, jemi vendi me numrin më të madh të drejtorve, thumbon Basha, do heqesh nga puna ata të LSI-s, TVSH blokon sinjalin, debatet forta në kuvend, ndryshojnë rregullat lekët e debitorit në 10 ditë te kreditori, Bamir Topi, dy votat e PD-s për Luçin, taktike Berishës kundër Bashës, macat e energjisë me probleme, ja si shpëtoni nga mbi faturimi i dritave, rregulloria e re, investigimi, magjia e firmës së Byzylykëve, super të ardhura pa të punësuar, OSBE pati blerje votash, por nuk ndikua në rezultat, si zbuloj shish garajin me 4 makinat blinduara. Gazeta Dita, vrasi vëllai tim, rrethi vicioz i një ngjarje që ekzekutoi vëllain e Izet Axhis, vrau vrasin dhe dënoi Izetin në Greqi. Demarkacioni me Malin e Zi, Albin Kurti akuzon Ramën, kryeministri sfaldet, jo më tok, Rama pret Aradinajn. Lista 1463 përfituesve të lejeve të legalizimit në Tiranë. Njëja e faktorëve të riskut u përsëmundjet kardiovaskulare. OSBE dhe Odir publikon raportin e zgjedhjeve, palët lexojnë vetëm gjysmën. Macit e energjisë, si do të bëhet verifikimi nga konsumatori? Ligji i ri për përmbarimin, cilat janë afatet e reja për ekzekutimin e vendimeve. Gazeta Tema, Berisha përplaset me Bashën në kuvend, garë se kush flet më shumë. Mero Baze, Berisha tani e ka dhe me Bashën betejën në kuvend. Enver Obelli, ju flet Radio Edi Rama. Mira Kazhani, babai fantastik që pashte dera e ministrisë jashtme. Alma Nikolli, kokoshka dhe motra e vëllait në karrocë me rrota. Kandidatja e drejtësisë ja ç'ndodhi në seancë me heroin përparim kabo dhe viktimat, fytyra ime zëri dikujt tjetër. Flet babai vettingut, ka disa njerëz që janë të interesuar për ta bojkotuar, nëse dështoni atëherë. Rrëfimi i rrallë ç'ndodhi me Ismail Kemalin më 19 nëntor 1912, jam dëshmitar i një ngjarje për të cilën do flas Europa. Dy votat e PD-s për Luçin, Bamir Topi, taktik në DNI të Berishës. Antena brenda familjes, disa nga pikat e debateve që kunati shpërndau për deputetët në kuvend. Të pathënat e divës së muzikës shqiptare, ja çfarë nuk dinit për Vaçezelën. Gazeta Mapo, marrveshja garantoi garë të lirë, jepini fund blerjes së votës, raporti për zgjedhjet. Rama Basha në kuvend, kush po e bllokon integrimin? Sekuestrohen 4 automjete luksoze me vlerë 1 milion euro. Arben Baboçi çdo vit kryem 750 operacione në zemër.
I dënuari me 10 vjet burg në Itali u gradua komisar policie në Tiranë. Rama, parlamenti do ketë televizionin e vet, s'do të ketë më media në sallë. Lufta ndaj krimit nuk është objekt i konsumit politik të ditës. Vakumi i leadershipit global. Universitetet falas vetëm për studentin që e meriton. Kadare ka shanse të fitojë Nobelin. Telegraf ose bëjë dhirë ja skaneri zgjedhjeve të 25 qershorit. Ambasada hapat dhe procedurat për punësim në Gjermani, publikohet buletini i muajit shtator, shillat për qytetarët, takimi në konsullat, aplikimi për vizë, tërheqja e pasaportës, bashkimi familjar, roli punëdhënësve, profesionet më të kërkuara dhe adresat. Rama Xhafa, kryeministri, denoncon kreun e opozitës si prishës të imazhit të vendit. Xhafa ja bandat e Elbasanit. Basha Berisha akuza kryeministrit për lidhje me krimin, magazinat e Elbasanit dhe shkarkimin e Ruçit, Xhafës së Sedinit. Shitja e kompanisë Pazar para privatizimit të Alpetrol, ERE i jep licencë për tregti energji elektrike. Aluizni ja 1435 emra që kanë gati tapin. Kadareja në Amerikë, operacionet e CIA-s. 55, raporti OSBE, Rama kryeministër me vota të blera. Kreu i opozitës Basha, raporti konfirmon se vota e qytetarëve u kërcënua, dhunua, ble. Deklarata, Vasili, kryeministri i paaftë të gënjej, por dhe i paaftë të kuptoj. Fakti, në Elbasan një band kriminale dhunon policin sepse leja vjen nga kështjela Rama. Makina e kokainës ka targ AA635DM, pasajgjeri saj ka qenë Olci Kristajq Rama. Mbesa e dëshmorit i kujton qeveris një ollën e zezë që bartë edhe në legislatur në re. Heqja e sinjalit dhe censura ndaj parlamentit me urdhër direkt të kryeministrit. Alternativa e Republikanëve Amerikan, presidenti Trump njofton planin për shkurtim masiv të taksave. Betonizohet kryeqyteti, trefishohen lejet e ndërtimit në Tiranë në 6 mujorin e parë të vitit. 10 vjet pa klerikun, filozofin dhe shkrimtarin Atzef Plumi. Sherrin në mbledhje dhe mosfirmosja e vendimeve nga disa nacionalistë, kujtimet Alim Beges rreth mbledhjes së pezës së vitit 1942. Gazeta Sot, Niz Vetingu, parlamenti miraton me 74 vota strukturën e komisioneve që do spastrojnë drejtsinë nga të korruptuarit. Edi Rama paralajmëron furtunë në gjykata e prokurori. Gjysori tjetër manovër për zvarritjen e Vetingut kushtetuesi shtyn vendimin, Unioni përfaqësohet me avokat pa licencë përkatëse. Ja struktura e re Vetingut, numri punonjësve dhe pagat për çdo dikaster, mbrojtje të veçantë për komisionerët që zbulojnë korruptuarit. Fillojnë spastrimet në administratë, lista me drejtorët që shkarkohen dhe emrat që i zëvendësojnë në zyrën e Ramës, ja disa nga propozimet e bazës. CIA ja si u tentua Bashkimi Shqipëri-Kosovë më 1953 dhe si Tito ekzekutonte shqiptarët që nuk i bindeshin, lëvizje tregtare gjatë regjimit komunist. Merr fund paqja Rama Basha, kryeministri, PD po bën opozitë qesharake, ndërkombëtarët të skandalizuar nga veprimet e saj. Lulzim Basha, Shqipëria është kthyer në stret të krimit, BE nuk hap negociatat për shkak të kapjes së shtetit nga trafikantët. Debatet ashpra në kuvend Gramoz Ruçi përplaset me deputet të LSI-s dhe PD-s, interpret fjalën Berishës dhe e paralajmëron për ndëshkim. OSBE publikon raportin për zgjedhjet e 25 qershorit, vlerësimet dhe kritika për politikën jep 23 rekomandime. Tatimet zbardhin evazionin për bizneset VIP mbi 60% në TVSH dhe 40% në tatim fitim. Kryesojnë tregtia me shumicë dhe ndërtimi. Kush e beson Berishën? Zgjedhjet lokale në Maqedoni, kush mund ta hedh Shamin? Reforma në drejtësi nuk duhet të ngri. Po ajon, OSBE jo më blerje votash. Shuplaka e misionit vëzhguesve për marrëveshjen PSPD, pakti Rama Basha shmangu krizën politike, por shkeli ligjet dhe kushtetutën. Shenja paqeje në kampin opozitar, PD afrohet me LSI. Petrit Vasili raporti e thot troç, zgjedhjet ishin cop-cop. Bamir Topi nuk ka marrëveshje Rama Basha, vazhdon marrëveshja Rama Berisha 21 prill 2008. Pashk Luka mjaft me kurthe, drejtësia e tha fjalën e saj. Ministri Kocias gabim mbështetja pa kusht për integrimin. Sherri për demarkacionin vjen në Tiranë, Albin Kurti replika me Ramën, Astrid Patozi ose BE Odiru dha hakun dy strategëve të marrëveshjes së 18 majit. TVSH-ja bllokon parlamentin në SI ku vendi është kthyer në një sekt që nuk flet. Erjon Veliaj do garantojmë kushte moderne për nxënësit, hajdut dhe polici dënuar në Itali por me post të lartë në polici. Rilindja demokratike ose BE Odir rrëzon zgjedhjet. Banda policia refuzoi urdhrin e prokurorisë. Olci Rama në makinën e kokainës AA635DM. Përgjime dosje për politikanë të lidhur me krimin, si u emrua shef policie i dënuari me 10 vite burg në Itali, hakmarja primitive e Ramës ndaj Strasburgut, mesa e dëshmorit të dy prillit Ruçit i e njolla më e zeze këti parlamenti. Integrimi, ose bëjo dirë për zgjedhjet u blen vota, krimi pati ndikim të rëndësishëm, Flojda Kërpaçi, rinia shqiptare është e pa punë dhe e pa shpresë, qeveria tallet. Petrit Vasili, atentati më i madh ndaj fjalës së lirë me këtë qeveri jemi kthyer në vitin 97. Albin Kurti Edi Ramës, Kosova nuk ka tokë për të falur. Petrit Vasili, Edi Rama ja ka falur tokën mbi rrethë drogës. Albanian Free Press përplasje kulturash në tregun mediatik shqiptar. Përballë nuk ka njeri. Antena jashtë familjes flet kryetari i Bashkisë së Vlorës Shoku Dritan Leli si Edi Rama donte të marrëstonte. Ndërtimet nuk kanë të ndalur, bum blesh u dhan para zgjedhjeve. Plani i ministres Nikola nga viti që vjen, tekstet e arsimit 9 vjeçar falas. Hipertensioni rrezik jo vetëm për zemrën, por edhe për trurin, këshillat e mjekës dervishaj.
Panorama Sport prap me Hile Skënderbe. Regjia e UEFA-s refuzon t'ia përsëritin e rasteve, SOE ishin penaltit pastra. Ndeshje madhështore e Korçarëve me Young Boys, arbitri nuk akordon 2-11 metërsha. SOE ishte penalti neto, arbitri mbefasoi. Daja vuajtë të mlodhin, dëmtimet na penalizuan. Pikantet, deputeti bën mjekun për Gavazajn, takaj më kënaq barazimi, nuk e kuptova gjyqtarin. Balliu ndroi kombëtare e konfirmon Babai. Dëmtimi i mistershëm Moxhi i vë kushte Edgarçanit. Shkarkohet Ancelotti e tradhtuan senatorët. Milan për infarkt, Kutroni jep fitoren. Higuain bën Modestin, nuk kisha në krizë. Interi me rekord tifozësh synon kuotën 1 milion. Iniesta largon hijet, rinovon me Barcelonën. Golat Lukaku shkruan historinë për Manchester United. Sport Express, loje bukur dhe SOE, mungon vetëm fitoria. Çani vuan Luan Sukaj, debutimi në Champions Agolu e emocionova si fëmi. Berisha i shkëllqyrë nda Lionit, Strakosha nda Lola Inkën. Të shtunën luet në Vlorë, Sidi Be e Kamara në 100% kuqezinj. Revolucioni Milinkovicit nga epoka Gjoka mbjetojnë pak. Cungu në halë për sulmin, Atsina ka dëmtim misterios. Dinamo Kiev fiton dhe në Beograd, Milan i shpëton Montelën në shtes. Tërmet në Mynia në që Loti pushohet nga puna.